mesajul cu Dani. Hai, Dani. Me dy spërtele. Kishte rat? Pastaj hapi edhe të tretën. Jo, s'kishte shumë rat. Jo. Jo, punoni mirë shumë. Edhe ju këtu. Ju ktheheni për pushime, a? Për pushime, po. Kaloni këtu vitin e ri? Po, po, patjetër këtu je. Jetoni dhe punoni në Greqi? Në Greqi, po. Nuk e kemi mundësinë për këtë vit të vinë në vendin ton. Jemi detyruar, vemi ta bëjmë atje ku kemi familjet. Po këtu në pikën e kalimit ka pas vonesa si? Sa herë kam kaluar unë, s'kam pas asnjëherë. Kam qenë me fat. Atje ditët kur kaloj unë për shembull, kanë qenë ditë mira, as i sot si e shikon. Katër makina janë tëra. Do vish i prap. Do vish prap. Ka radh këtu? Si po punohet? Nga Greku radh, ti s'ka radh. Nga Greku ka radh, ëh? Me sa sportele punohet në Greqi? Nuk e di, dje që rdom kishte shumë radh. Kishte shumë. Po këtu në nga pala shqiptare? Këta punojnë këtu me këta në rregull. Erdhën dhe ikin prap. S'keni mund të qëndroni këtu? Festa do i kalojmë në Athinë. Në Athinë. Po. Asnjë lloj problemi fare, çdo gjë vetëm rregull. Edhe nga pala greke? Edhe nga pala greke. Me 2. Mjaftoheshën për të përballuar fluksin? Po. Shumë pak kish radh, po jo shumë. Me sa sportele punonte para? Me 2. Me 2. Mjaftoheshën për të përballuar? Po, deri në këtë moment e po. Te radh? Jo. Nga pala greke? Jo, i çfarë? Me sa sportele punonte? Me 2. Me 2. Mjaftoheshën për të përballuar fluksin? Po. Këtej nuk po shikojmë. Andaj mirë ishim, po këtej s'po i shikojmë të luajnë makinë. Sa keni që prisni? Po s'kemi shumëre, po... Më shumë në këtu në tokanën tonë, se sa... S'po luajnë makinë. Si ishte situata në palën greke? Me sa sportele punohej? Me 2 sportele s'ka ashtë dhe alas dhe. Nuk ishte rrallë? Jo. Po këtu keni shumë që prisni? Jo, tani sa erdhëm, edhe këtu që qëzohet mirë. Po këtheni për pushime? Pa. Do t'i kaloni këtu pa? Pa. Me sa sportele punon dhe pala greke? Me 2 sportele. Ishte rrallë? Jo shumë. Nuk ishte rrallë? Po këtu? Tu është më duhet e ka që i kontetë. Tu është mishë të punoj, pra të me të shkontetë nuk e të kse. Ati e pak. Pa gratë.